А како со оваа оферта конкретна пред инвеститорите Хуај? Ашто со оваа конкурува се ме вендете районите? Чфар ндрушиме што да сијал личи пред инвестимете че ндрушме? Са форуме економике дhe панаире јан бајтур në dy vitet e fundit dhe cili është rezultati tyre? Sa parqe industriale i ka Kosova tani dhe sa të reja kanë filluar të ndërtohen. Kur pritet të përfundoj negociatat për marveshin e tregtisë lirë me vendet e EFTAs? Për të gjitha këto, ndiqeni emisionin Economics të martën nga ora 20:20 në RTK1.